Zonja dhe zhëtëri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në intervjisën e ditës në Syri Televizion. Kam në studio sekretarin e burimeve njerëzore në Partinë Demokratike, zotin Ervin Minarolli. Zotin Minarolli, përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Atëherë, po nisim një herë bisedën me ju. Pasi një ditë më parë, ju keni denonsuar si vjedhje projektin e ndërtimit të aksit pra dhe të lotit, Korçë-Ersek, duke ju referuar kështu pra edhe fondit limit. Si qëndron kjo çështje? Atëherë, loti i dytë i aksit Korçë-Ersek, do ishte parashikuar të ishte një rrugë që do vazhdonte, sepse loti i parë ka përfunduar, ka filluar në vitin 2012 dhe ka përfunduar, dhe ishte parashikuar të vazhdonte me të njëjtat parametra, ka pasur një projekt ekzistues për të, por ndërkohë qeveria ka përgatitur një projekt që për ne është abuziv, prej 4 kilometrash me një vlerë stratosferike që shkon gati 20 milion euro. Dhe ajo që është për të vënë re, është se vetëm për 1 euro duke kaluar fondin limit për qënë tender e hapur ndërkombëtar, duke përjashtuar kështu kompanitë huaja nga tenderimi për të bërë më të sigurt për klientët e kryeministrit fitoren e këtij tenderi. Të sqarojmë tender ndërkombëtar dhe tender jo ndërkombëtar. Çështja 1 euro që thatë ju për 1 euro nuk e. Atëherë për një tender, tenderi kombëtar është një tender ku marrin pjesë vetëm kompanitë shqiptare. Kompanitë shqiptare. Ndërsa tenderi ndërkombëtar është një tender i hapur dhe mund vinë kompani edhe nga vende të tjera fqinje, cilat kanë shumë më tepër ekspertizë dhe mundësi për të ndërtuar, dhe ndoshta mund të ofronin edhe një vlerë më të mirë në garë. Si është vlera që është ofruar për këtë segment? Nuk kam informacion, di që tenderi ka qenë i paracaktuar, ju kam thënë dhe emrin, flitet që është një nga miqtë e kryeministrit, Nuaj Kola, i cili ka marrë dhe projekte të tjera. Akoma është në vlerësim, tenderi është akoma në vlerësim, kështu që akoma nuk ka dalë fitusi dhe vlera e sakt e fitusit. Por, përse përket, ju thoni se tenderi shkon rrëth 20 milion euro, thotë. Gjithë. Paka shumë, dhe për 1 euro kalon në tender ndërkombëtar. Është një tender me shifra të larta. Për sa kilometra bëhet fjalë? Sa kilometra? Bëhet fjalë për vetëm 4 kilometra. 4 kilometra. Që bie me një vlerë prej 5 milion euro për kilometër. Ndërkohë që faza më parshme, loti i parë i kësaj rruge, që ka po të njëjtën tipologji dhe të njëjtën kategori rruge, kategoria C, është ndërtuar me një vlerë prej 800 mijë euro për kilometër. 18 kilometrat e parë janë ndërtuar për vetëm 15 milion euro. Pra i bie që tjetë paka shumë 5 herë më e lartë shifra. Është 5 herë më e lartë, ndërkohë ajo që le prap hije dyshimi për abuzivizëm, është sepse Autoriteti Rrugor Shqiptar ka pasur një projekt gatshëm për këtë rrugë, për lotin e dytë, i cili ka pas një vlerë për 1.25 milion euro për kilometër. Ai projekt nuk është marrë parasysh, ndërkohë kanë bërë një projekt tjetër, i cili ka këtë shifër stratosferike prej 20 milion euro për vetëm 4 kilometra. E qartë, por për sa kohë është, kur thonë se ka qenë një projekt tjetër, për sa kohë është projektuar? Kanë qenë që në vitin 2013. Rruga ka qenë e projektuar në ndarë në dy lote, është projektuar në vitin 2012, ka filluar loti i parë, dhe presupozohet që me ndërtimin e lotit parë, kur ishin dhe fondet e nevojshme, ndërtoi loti i dytë. Pra është po ndodh, jo vetëm këtu, po në gjithë Shqipërinë ne vrejmë që projektet e trashëguara nga qeveria e më parshme, nuk përdoren, por ndërkohë bëhen projekte të reja me shifra shumë herë më të larta. Tu po ju sjell në vëmendje për shembull në aksin Kardiç-Delvin, tre lotet e parë janë ndërtuar me një vlerë prej 700 mijë euro për kilometër, ndërkohë që tash janë dhënë dhe lotit, janë dhënë dhe lotet tjera me një vlerë të ndryshme nga ajo. Po kështu kemi pasur projekt të gatshëm për Unazën që fillon nga kthesa e Kamzës dhe vazhdon deri te kombinati i autotraktorëve për pjesën veriore të Unazës. Kemi pasur një projekt të gatshëm, edhe i aprovuar me vendim të Këshillit Kombëtar të Rregullimit të Territorit, i cili është anulluar nga qeveria dhe po bëhen projekte të reja për gjithë segmentet e Unazës. Gjithë ato bëhen me qëllim për të rritur vlerat e projekteve në mënyrë fiktive. E qartë, por prej 8 vitesh ju thoni që është ka nisur rruga Korçë-Ersek. Sa është ndërtuar në këtë rrugë deri në këtë moment? Është ndërtuar loti i parë, prej 15 kilometra, prej 18 kilometrash, dhe në tani po fillon, ka mbaruar që para 4-5 vjetësh ndoshta, dhe në po fillon loti i dytë për 17 kilometra dhe dyta. Ju thatë që është edhe një tender me fitues parasaktuar? Po. Kush është? Për arsyen që u thash që tenderi duhet ishte tender ndërkombëtar me atë vlerë, e kanë çuar deri ke limiti dhe nuk e kanë kaluar vlerën e tenderit ndërkombëtar. Ndërkohë që ka dhe element tjerë që të bëjnë dyshor se tenderi është i paracaktuar. Kriteret
licenca që duhet për shembull për tenderin, po ti shohësh për punë të ngjashme, kërkojnë licenca kategorive të ndryshme. Do të thonë për shtasin licencën sipas klientit që u vjen i radhës, po e njëjta gjë për kriterin financiar apo për kriterin e ekspertizës teknike. Po përse përket kërkesave, a ka patur favorizime kompania që ju dënon ju thati që është e Nuk Koles? Kërkesave që janë parashtruar pra për të plotësuar për të marrë këtë tender. Atëre, thash tender është akoma në vlerësim, që përpara se të bëj tenderi, flitej në ambientet e autoritetit rrugor shqiptar që ky tender është i paracaktuar, ne kemi nxjerrë dhe emrin. Është proces vlerësimi dhe shohim se do të dalë. Opozita çfarë do bëjë me ardhmën në pushtet përse përket të këtyre tenderave që ju i cilësoni? Sigurisht, jo vetëm në ardhmën në pushtet, por edhe më përpara ne i kemi gjithmonë i kemi denoncuar, i kemi çuar edhe ke organet kompetente. Dhe e kemi thënë shumë herë që të gjithë ata që bëjnë palë me Edi Ramën në këto afera do jenë nesër të shkojnë përpara drejtësisë. Në qartë, zot Minarulli, flasim pak për çështjet e brendshme të Partisë Demokratike. Tashmë Partia Demokratike ndodhet në mes të një procesi për zgjedhjes së kandidatëve potencial për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Si po ecën këtë proces? Ne jemi në mes të procesit, kemi bërë 6 çarqet e para. Procesi konsultimit me antarësinë deri tani ka shkuar shumë mirë, ka pasur pjesëmarrje nga të gjithë strukturat dhe ajo që është më re që pavarësisht rezultatit, kush është konfirmuar ose jo, ne të gjithë bashkë kemi një synim që të shkojmë drejt datës 25 prill të bashkuar duke lënë qefmbetjet e momentit të përshkuar drejt fitores. Por, me se duket, ky proces ka patur edhe surprize, pasi në kukë zotropoj, ka patur surprize ky proces ku kërë i bashkjakët, Shehu dhe Dushaj u përjashtuan nga mundësia për të vijuar garën. Atëherë, ky është një proces votimi, procesi ka qenë transparent, pjesëmarrja ka qenë, si që thash, e kënaqme, dhe më në struktura ka votuar në mas, të janë rezultatet cilat nuk duhet në ndajnë, për duhet në qëmë për para të gjithë bashkë në fazën tjetër. Pas saj do këtë një fazë të tretë, procesi konsultimit. Po, një procesi cili... është një nga halkat, është era parë që plotësohet një cikl, do më thonë, gjithmonë njerëzit kanë propozuar kandidatë të tyre, dhe kanë pritur pas saj se këtë kandidat do t'i sjelli partia, nërkohë që këtë rrata do për indjekin gjithë fazët, dhe po plotësohet cikli, duke parë se ato janë në gjëndje që të votojnë vetë, për para se të shkojnë listat e kandidatëve për të votuar brënda partis kandidatën që ato mendojnë që është më i përstashëm me konfirmim të listës që përshkon atje. E qartë, për kur mendohet, është edhe një pyetje fundit kjo për ju, kur mendohet që i gjithë procesi të përfundojë dhe Partia Demokratike tashmë të ketë listën e plot të kandidatëve për deputet, gjithashtu po kërkohet nga media dhe lista drejtuesve qargjeve? Atëre, data e fundit për votimet në qarqe dhe data 10 tetor, pasaj date komisionit do marrë kohën e ti për të rivlerësuar dhe në aspektin politik, përse dretë ashtë i gjithë të figurë janë vlerësuar në kriteret e integritetit profesional dhe shëqëror, dhe kjo është pjesa e tretë që e plëtson figurën e tyre, dhe besoj me të maruar vlerësimi i komisionit, lista profundimitare dhe në dispozicion të kryesisë dhe të shqilë komtarë, për të vazhduar me përzgjedhjen për listën e kandidatëve që ti propozohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë që besoj që shumë shpejt në mbarim të këtij procesi do filloj dhe organizime për të patur drejtuesit e qarqeve në del. Zoti Minarulli, ju falenderoj që ishit në syri televizion. Faleminderit juve.